Gjergj Ndreca thot se nuk ka dashur kur të bëjë një personazh i njohur për publikun, i përfolur dhe arrestuar disa herë si dhunues, por në dy javët e fundit ishi përndjekuri politik, pranon se ka goditur deputetin demokrat Ilir Rusmali, shantazhoi ministrin e financave Bode dhe qelloi ish-prokurorin Agim Tirana. Ditën e mërkurë ai është thirrur në gjykatën e krimeve të rënda pasi ka deklaruar se do të vazhdojë të godas ministrat të tjerë. Por çfarë e shtyn të kryej akte të tilla të dhunshme ish të përndjekurin, që kaloi 7 vite në burgjet e diktaturës. Ta të shumë kanë bo mu, si kur unë jam anteo më brizjet të Adriatikut, po unë këte du din komunisat, pseudo kriminet, rrugash, se unë nuk jam vetëm jam me shokë. Të vinë e mirë ditur të kalbit, gardhi e kisë qësë kalbit. Këta u lumë të rrunë me fatkisit e tona. Mbi fatkisit e tona, këta zbatu më parin në nënvërojës, ku thote mbjeshtnat e komunisave do venë shinat e komunizmit. Bjeshtrat e nacionalizmet dhe vjen shinat e komunizmit. Për dit, vjen letra vdi shpiloni, deputet hynë me makina i kshpesa, hynë parlament pa të keqë, asë nuk kanë kureshtje, përshemë se me pa i vitim të një kufom, del nga makina, sepse të ati do shkoj në unë dikur. Ne du të kërkojmë strehim politik, sa Burgos kim gjelgjallë në Koret Veriut, të balafëqona me komunistat të mamë, Ky është një shtet seksersh, është një shtet horrorsh, luin ping-pong me ne. I dëshpëruar nga mos përfillja shtetërore, Ndreca thot se betejë e ti për të fituar të drejtën e mohuar nuk ndalet këtu. Policisë i kam thënë nuk kam godit kanë morë, sepse unë kam qef, jo mi godit, po unë du mi ba burra, se ta duen plumin lullit balit, po ne të shi do kërkojmë gjukat në hagës tu. Mu po më tërtorojnë për hetusinat e Shqipënis të më marrë më pytje veti gjashin shpi, pa bu pas pasa kështet një lidhi pension, pak në sa që ka pension në nërë një qela, që ka thamë 3 milion vjetë bulk, ka dënu i mi vjetë me vdekje. Xhemal Xhura, mik dhe bashkëvuaj të Sindrecës, është një tjetër i përndjekur, që mbajti në Ankth, Tiranë, duke kërcënuar se do të hidhej nga vinçi i lartë, rreth 100 metra, i shtyrë të ndërmerë tek të akte ekstrem për dëmshpërblimin e pamarë të viteve të burgut.